Në prokurorinë e Tiranës në lidhje me një kërcënim të pak kohë më parë. Erdha ju përgjigja ftesës së prokurorisë për të dhënë më shumë seri me lidhur me një telefonat që kam pasur për shkak të detyrës time mëngjesin e 21 nëntorit, pas një statusi që kam vendosur në rrjetin social Facebook. Kam pat një telefonat për të cilën nuk dua të flas tani, por kam dhënë besoj të gjithë sqarimet e duhura dhe të nevojshme pranë organit të akuzës. Kush mendon se ka ardhur kërcënimi? Këtë pres të ma thot prokuroria, telefonusit se nuk kanë qenë një, kanë qenë dy, pra kam komunikuar me dy shtetas të ndryshëm në telefon, në gjuhën shqipe dhe në një gjuhë të huaj, për cilën nuk dua ta them tani për momentin. Dhe më është kërkuar që të ndryshoj qëndrimin tim publik, sigurisht për shkak të detyrës. Dhe për të gjitha këto sqarime unë kam vënë sot në dieni organin e akuzës, cilin besoj se do ta zbardhë këtë çështje shumë shpejt. Ka telefonuar me numër shqiptar apo? Janë detajet të cilat nuk doja ti bëja tani publike, për sa kohë kam besim tek prokuroria dhe organi i akuzës që do të nxjerrë besoj në dritë të vërtetën shumë shpejt. Po prokurorisë keni vënë dini dy emrat të cilët pretendojnë se u kanë marrë telefon? Prokuroria është njohur me të gjitha faktet. Unë sa po kam marrë të telefonat, në më thëmë besoj disa orë më pas jam vetuar dhe organit të akuzës, ku e kam vënë dini për gjithë shka ka ndodhur, dhe shpresoj si që thash që drejtësia të thot fjallin e saj. Kam besim dhe drejtësia. Pas ushqecimeve të tjera, pas telefonata, pas dy telefonatave që ju kanë kërcënuar pas statusit? Janë çështje që i kam seruar shumë në prokurori dhe që besoj do t'i seroj në imamit të dytë. Faleminderit.